përplasja me Dritan Lelin ka përfshirë dhe qeverinë. Kundër kryebashkiakut të Florës ka dalë dhe ministria e shëndetësisë. Zëvendës ministre Mira Rakacolli i ka kthyer përgjigje Këshillit Bashkiak se mund të organizojnë mbledhjet në sallë. Madje ajo ka komentuar edhe ligjin mbi pushtetin vendor, por një gjë e tillë nuk është pranuar nga Leli. Për sa më sipër ky urdhë, nuk cënon aktivitetin e Këshillit Bashkisë, pasi zhvillimi i mbledhjeve është vijimësi e punës së Këshillit Bashkiak, një praktikë që përdoret edhe nga institucionet të tjera. Leli ka dalë para Këshillit Bashkiak nëpërmjet platformës online dhe ka deklaruar se masat anti-Covid për grumbullimet janë në fuqi deri në fund të qershorit. Nëse ju vlerësoni se mbledhja jashtrave kërkuar nga ana juaj sipas rendit të ditës të parashikuar do të zhvillohet e veçantë, kjo nuk mund të zhvillohet vetëm online pasi në fuqi masat e parashikuara nga grupi ekspertëve për parandalimin e COVID-19 janë akoma në fuqi. Ju kujtojmë se bazuar në masat anti-Covid të përcaktuara nga Komisioni i Ekspertëve, zhvillimi i takimeve në ambiente të mbyllura do të ndryshojë pas datës 1 shtati 2021. Ndërsa një nga këshilltarët, Ilir Metaj, ka deklaruar se nuk do të pranohet asnjë komunikim online me kreun e bashkisë. Çdo mbledhje realizuar fizikisht, kurdo qoftë, do të ketë pikë të parë të rendit të ditës kërkesat e parashtruara për llogaridhënien e kryetarit mbi punën publike të qytetit. Ne jemi të vendosur të bëjmë çdo veprim të nevojshëm për të detyruar funksionin ligjor dhe në të mirë të Vlorës të aktivitetit të bashkisë dhe të drejtuesit të saj. Në të njëjtën kohë, do të gjykojmë rast pas rasti për ato vendime që Këshilli Bashkiak duhet i marrë për interesat e komunitetit, në mënyrë që kjo situatë mos të bëhet pengesë. Në këtë mbledhje Këshilli Bashkiak kërkonte të vinte para përgjegjësisë Dritan Lelin për problemet që ka qyteti, kryesisht me plerat. Pallafaqimi nuk është kryer asnjëherë, pasi mbledhjet kanë dështuar. Përplasjet e socialistëve me Dritan Lelin kanë nisur një muaj para zgjedhjeve. Ai nuk ka pranuar vendimin e Ramës që të lërë bashkinë për të kandiduar si deputet.